Atëherë, 100 fjalë të tjera, pra gjithmonë për fillestar. Për fillestar dhe persona ndoshta dhe që i njohin, i kanë dëgjuar pra si fjalë, por flas për personat që më kanë shkruar që nuk kanë njohurinë e gjuhën italiane. Pra mund të dinë vetëm ndonjë fjalë mirëmëngjes, mirëdita, mirëmbrëma. Okej, fillojmë. Chiara është e qartë. Frequentare, frequentoi. Svolgere, zhvilloi. Attività është aktivitet. Albergo është hotel. Albero është pempra. Occasione është rast. Solo, vetëm. Attualmente është tani, do më thënë. Attualmente, momentalisht, do më thënë. Scrivere, shkruaj. Tranquilla, e qetë. Natura, natyrë. Femminile është femërore. Maschile, mashkullore. Singolare është njëjës. Plurale është shumës. Raporti është lidhja, pra që ke me dikë. Pratico, pra është 18-a, pratico është praktik, 19-a shence është shkencë. 20-a insegnante, pra mësues, giornale, gazet, attribuire është contribui, inizio, fillim ose iniziare, filloi. Idee, pra ide, si në shqip, farmacia, pra farmaci, supermercato, supermarket, negocio është dyqan që mund t'jetë një lloj tjetër pra dyqani, jo supermarket, sinistra majtas, destra djathtas, di fronte a përball, antico antik, pra për shembull një muze antik i vjetër, affrontare është përballoj, cerco lavoro është kërkoj punë, casalinga është shtëpiake, portare është 35-a. Portare pra sjell. 36-a dimostrare është tregoj, intencione është qëllim, 38-a periodo është periudhë, pra tempo është kohë, 40-a origine është origjinë, 41 testo është tekst, pra për shembull kur dëgjon një tekst ose kur lexon një tekst. Spazio është hapësirë, numero numër, nome emër, cognome mbiemër, l'età është mosha. Biografia është biografia e dikujt. Famoze është famshëm, pra famoze. Famoso është, po unë e kam bërë famoze, pra në shumës. Storia, histori, facilmente, lehtësisht, adesso, tani, fuori, jashtë, dentro, branda, risposta, përgjigje, domanda, pyetje, straniero, i huaj, kapacita, aftësi, sofre, vuaj, malatia është sëmundje. Dhe vazhdojmë me fjalët e tjera nga 60 deri në 100. Fastidioso është i mërzitshëm, pra i bezditshëm. Scoperto është zbuloj. Progetti është projekt, cura është kur, pra si në shqip. Dubio është dyshim, insana është e pashëndetshme ose jo e shëndetshme. Pericolosa është e rrezikshme, speranca është shpresë. Sintomi është janë simptoma. Diagnozi është diagnoz, pra si në Shqip, kur të jep një diagnoz doktori, se qa ke. Stanko është i lodhur, diverse është ndryshme, cambiare është ndryshoj, in fondo, në fund, all'inizio, në fillim, finire, mbaroj, mantenere, mbaj, vekja është e vjetër, nona është gjyshe, nono është gjysh. Dhe, karatere, pra karakter, letera shkronj, vizo fytyr, gambe, këmb, mani duar, unghi thonj, kapeli flok, korpo është trupi, orekjo është veshi, oki janë syt, ambiente ambient,